kështu si në mesdite dhe mëngjesin e së shtunës, një tren kaloi në për zahat shtëpijës. Mirë po atë ku, rrëth orës 5, të hekurudha po lëviste edhe DL me makinë. Kjo godet nga treni e përfundoi poshtë rrugës në ara me lëndime të rënda. Kështu 30 vjeçari nga spitali i Pejës u nis për në qendrën klinike universitare për trajtim, ku është jashtë rrezikut për jetë. Prokurori i shtetit ka autorizuar policinë e Kosovës që të merren të gjitha veprimet e nevojshme dhe njëkohësisht të verifikohet se mos ka elementet e veprës penale në këtë rast. E dikush qelloi disa metra më larg kur ngjau aksidenti, po han se treni nuk ishte sinjalizuar me sirenë derisa kalonte. I merë djali nusën edhe qënë me kalue, me qënë pun, kur është ku e ka gjithë që djali në të përplasën në livadë. Kjo të regonë se një përplasje në gjashme i ndodhe edhe burit e djali të saj para 4 vjetësh. Qaj aksiden në ra, burit ja ka marrë shpirti, ju ka bo dhejë e keqe. Edhe djali besam ka mit me pasuja. Ta shpia dhe i të ditë sotit, unë e kam frikë pi trenit. Banorët reguan se në këtë rrugë mungon edhe shenzimi, andaj ndeshjet nuk janë të rolla.